Libri 2 i Samuelit Kapitulli 20 Edhe ndodhej aty një keqëbërës i quajtur Sheba, bir i bikrit, një benjamit i cili i ra Boris dhe tha, nuk kemi asë një me Davidin dhe asë një me birin e Isait, o Izraelit, se cili të shkojnë në qadrën e vetë. Kështu të njerëzit e Izraelit e braktisën Davidin për të ndjekur shebin, birin e bikrit. Por njerëzit e judës mbetën të bashkuar me mbretin e tyre dhe shoqërua nga Jordani dherë në Jurzalem. Kur mbreti David hyrë në shtpinë e ti në Jurzalem, i mori të dhjetë konkubinat që kishtë e lënë për të ruaj të shtëpin dhe i vendosin një banes të mbikëshurur. A i mbante ato, por nuk hynte të kato. Kështu ato mbetën të mbyllura deri ditën e vdekjes të tyre në i gjëndje dhe i rije. mbreti i tha Amasas. Në mblidh njërzit e judës brenda tri ditve dhe ti veti i është këtu. Amasa unisë pra për të mbledhur njerëzit e Judës, por vonoi tek afati i caktuar. Atër, David i tha Abishajt, Sheba, Biri Bikrit, do të bëj më kejtë se Absalomi. Merë shërbëtor e të zotëris tënë dhe ndiqe që të mos shtirë në dorë qytetet të fortifikuara dhe të nashpëtoj. Në në komandën e ti shkuan njërzit e jo abit, kere thejnët, pele thejnët dhe tër njërzit më trima, dollë nga Jeruzalemi për të ndjekur Sheban, Birin e Bikrit. Kur ata arritën pran gurit të madhë që është në Gabaun, Amasa o doli për para, Joabi kishe veshur një uniform ushtarake, me të cilën kishe brezin me një shpatë në klofin e ngritur me ijet, nërsa po e se për para, shpata e Joabi tha Amasës, a je mirë vlajim? Pasta Joabi me dorën e djath e kapi Amasa nga mjekra për ta aputhur. Amasa nuk vurire shpatën që Joabi kishe në dorën tjetër. Me të, a je goditi në barkë dhe për brëndësat e barkut u përhapën për tokë pa e goditur për së dyti. Edhe i vdish. Pasta jo dhe i vëlaj, abishaj filluan të ndishtin Sheban, birin e bikrit. Nërkash, njëri për të rinjëve të Joabit kishtë mbetur pran Amasës dhe thoshte, kushe do Joabin dhe kushe shë për Davidin letë shkojnë pas Joabit. Por Amasa po përpërlitin në gjak në mes rrugës, kura i njëri vuri rej që tër populli po ndale e të roqizvar Amasën i ashtë rrugës në një fush dhe i si për një mantel sepse të gjitha ata që i afroheshin ndaleshin. Kur u hoq nga rruga, të gjithë vazhduan pas Joabit për të ndjekur Sheban, birin e Bikrit. Joabi kaloi në të gjithë fiset e Izraelit deri në Abel dhe në Beth Makah. Të gjithë berenjt u mblodhën dhe i shkuan pas. Shkuan pas taj të rethojnë Sheban në Abel të Beth Mekaut dhe ndërtuan kundër qytetit një leth për e dheu që ngrije pranë mureve. Tër njërzit që ishin me Joabin përpicheshin të dëmtonin muret për t'i rëzuar. Atëherë një grua e urtë thiri nga qyteti. Dëgjoni, dëgjoni, i lutemi, thoni Joabit të afrohet sepse dua të flas. Kur ju afrohet gruaja e pyeti: A je ti Joabi? Ajo përgjigj: Jam unë. Atëherë ajo i tha: Dëgjoj fjalët e shërbëtorës sate. Ajo i përgjigj: Po dëgjoj. Dhe ajo vazhdoi: Dikur e kishit zakon të thonin, do t'i kërkojmë këshilla Abelit, sepse kështu problemi ishte i zgjidhur imi në një nga qytetet më pajsore dhe më besnike të Izraelit, dhe ti kërkon të shkatrosh një qytet që është një nën në Izrael. Pse kërkon të shkatrosh trashkimin e Zotit? Joabi u përgjigjë. Qoftë largë me jemendimi i shkatrimit dhe i shkretimit. Punët nuk qëndrojnë kështu. Një njëri nga krajina malore e frajimit i shuetur Sheba, bir i bikrit, ka ngritur dorën kundër mbretit, kundër Davidit. Më dërzoni vetëm atë dhe unë do të largohem nga qyteti. Gruaja i tha Joabit, Ja, koka e ti do të hidhet nga muri. Atër gruaja, me urtësin e saj, ju drejtua tër popullit. Kështu ja prejnë kokën Shebas, birit të bikrit, dhe ja hodhen Joabit. Ky urderoj t'i i bien boris dhe të gjithu largua nga qyteti, dhe se cili shkojnë në qadrën e vetë. Pasta Joabit u këthy në Jorzalem, pranë mbretit. Joabit ishte në kryet të gjithu shtrisë e Izraelit. Benajahu, biri i Jahojadit, ndodhej në krye të kërethenjve dhe të përethenjve. Adorami mere me haracet. Jozafati, biri Ahiludit, ushtron të fuksonin e kancelierit. Sheva ishte sekretar. Ca doku dhe abjathari ishin priftrim dhe ira i Ahirit ishte kreministri i Davidit. Kapitulli 21 Në kohën e Davidit, pati zi buke për tre vjetë me rafë. David i kërkoj fiturën e Zotit dhe Zotit i tha. Kjo ndodhë për shkak të Saulit dhe të shtëpisë të ti gjakatare, sepsa i ka bërë të vdesin gabanoitët. A mbreti thiri gabanoitët dhe u folja tyre. Gabanoitët nuk u përkistin bivet të Izraelit, por ishin beturinat dhe amorejnve. Bitë Izraelit ishën betuar se do t'i kursenin, por Sauli në zellin e ti të madhë për bitë e Izraelit dhe të judës, ishte orvatur t'i shfaroste. Ater, Davidi u tha ga banoidve, qëfar duhet të bëj për ju dhe në që mënyr duhet të veproj për të ndrequr gabimin e bërë me qëllim që ju të bekon një e Zotit, ga u përgjigjen. Ne nuk në intereson të kemi arë apo argjën nga Sauli apo nga shtpja e ti, as duhet të vrisni për ne ndoj në Izrael. Mbreti tha, atë që kërkoni, unë do të bëj për ju. Ata ju përgjigjën mbretit, për njëri unë që na ka konsumuar dhe që ka menduar të nashfaros për të nashduku nga tërë teritori Izraelit, të na dorzon 7 bura nga trashgjimtartë e ti, dhe ne do t'i varim para Zotit në Gibea të Saulit, që është si zjedhuri i Zotit. Mbreti i tha, do t'ju adorzoj. Mbreti e kurseo me fo boshefin, birin e Jonatanit, bir i Saulit, për shkak të betimit të Zotit që ekzistonte midis tyre, midis Davidit dhe Jonathanit, birit të Saulit. Por mbreti mori dy bijt që ishin Ritspa, bija e Ajahut, i kishte lindur Saulit, Armonin dhe Mefi Beshethin, dhe pes bijt që Mikal e bija e Saulit i kishte lindur Adrielit nga Nehola, birit të Barzalait. Dhe u adorzoi gabonitëve që i varen në mal përpara Zotit. Kështu, U vran në ditën e parë të korrjet kur filloi korja e Elbit. Rizpa, e bija e Ajahut, mori një mbulesë të ashpër dhe e shtriu mbi shkamp, duke qëndruar aty nga fillimi i korjes derisa ambita rashi nga qielli. Ajo nuk i lejoje shpendët e, e qiellit të zbrisnin mbi ta gjatë gjithë ditës dhe egërsirat e fushave të afroheshin natën. Kur i treguan Davidit atë që kishte bërë Rizpa, bija e Ajahut, konkubin e Saulit, Davidi shkoi të marrë eshtrat e Saulit dhe ato të Jonathanit, birit të tij nga banorët e Jabeshit dhe ta Galadit, që i kishë marrë me vete nga sheshi i Beth Shanit, ku Filistent i kishë varur ku kishin mundur Sauli në Gilboa. A i soli që ande eshtrat e Sauli dhe ato të birit të ti Jonatanit, dhe umblodhën edhe eshtrat e tyre që ishin varur. Eshtrat e Sauli dhe të Jonathanit birit të ti u varosë në vendin e Binaminit, në Cela, në varet e kishit, atit të Saulit kështu bën të gjitha ato që mbreti kishte urdhëruar. Pas kësaj Perëndia dëgjoi lutjen që u b për vendin. Filistent i shpallën përsëri luftë Izraelit dhe Davidi zbriti me gjithë shërbëtorët e tij për të luftuar kundër filistenjve dhe Davidi u lodh. I shbi Benobi, një nga pasardhësit e gjigantëve që kishte një shtizë që peshonte 300 sikla bronzi e mbante në brez një shpatë re, kishte ndërmend ta vriste Davidin, por Abishaj, bir i Cyriahut, shkoi në ndihmë të mbretit. Goditi Filisteun dhe Evrau. Atë njerëzit e Davidit u betuan. Ti nuk do të dalësh më me ne për të luftuar e nuk do të shuash llampën e Izraelit. Pas kësaj u bë një betejë tjetër me Filistein në Gob. Atëherë Hushathiti, si Bekaj, vrau Safin, një nga pasardhësit e gjigantëve. U bë një betejë tjetër me Filistein në Gob dhe Elhanani, bir i are oregimit nga Bethlehemi, vrau vullan e Goliathit nga Gathi. Shkopi shtizës e ti ishte shuli i vegjës së encit. U bë një tjetër betej në Gath, ku ishte një njëri me shtatë lartë i cili kishte gjasht gishtrin në shdo dorë dhe gjasht gishtrin në shdo këmpë. Gjise 24 gishtrin dhe a ishte një pasardhës i gjigandve. A i e friu Izraelin, por Jonathani, biri shime autë, vëllai Davidit e vrau. Këta të katër ishin pasardhësit e gjigantëve në Gath. Ata u vran nga dora e Davidit dhe e shërbëtorëve të tij. Dëgjuat lexim nga libri i dytë i Samuelit kapitujt 20 dhe 21.